Përshëndetje shikues të mediumit Fol Drejt, jemi këtu me episodin më të ri të podkasteve Mohabet me Arditin, ku i ftuar i sotmë është psikologu Naim Telaku, me të cilin do të diskutojmë rreth problematikave dhe sfidave të të rinëve dhe fëmijëve, ëm rolin e familjes së shëndetshme në formimin e personalitetit si dhe probleme të tjera të ngjashme. Faleminderit shumë Naim që ju përgjigjetesht pozitivisht. Faleminderit juve vë për vërtetën Ardit. Po filloj me femirin e hershme, sa është kjo uh, fozë uh, ndikuse në formimin e personali personalitetit të një njeri ju? e hershme është foza ma rëndësishme në formimin e personalitetit të individit, dhe më thonë moshat 0 dhe re, disa gjetjeve, 0 dhe 6 vjetë, si pas shumicës të gjetjeve, si pas do të disa të tjera 0 dhe re, uh, 10, 19, 12 vjet, do të thonë është themeli i personalitetit i cilët nuk mund të më ndryshu drejtimi më. Dhe më thonë, si pas asoj që dihet në fushën e psikologjisë, personali, personaliteti jonë në që ashtu që shformohet në fëmiri hershme, uh, të në me rezistu kohës, dhe më thonë, në gjarët që ndodhën ma vonë jetë, kur do gjatë jetës tonë, uh, të ndojnë me u përshtat në qatë personalitet që e kemi na, jo personaliteti më u përshtat dhe me thonë zhvillimeve të reja njëtë. Uh, kjo ka dhe edhe bazë uh, të formave të ndryshme, do me thonë uh, edhe truri jonë uh, deri në 90% të pjekurisë a rrinë vitet të para tjetës. Do me thonë moshën 6-8 vjeqë, uh, truri jonë është 90% i njëti me këto që e kemi të si të rritunë edhe vetëm 10% e kapaciteteve trurit mbesin pastaj për me u zhvillu dhe me thonë uh, derin moshën e stepa zveqare. Kështu që nëse dojmë me folën me përshindja, atëherë herë femeria hershme formon uh, 90% e personalitet dhe mbetet kret pak, pastaj për me u formësu gjatë jetës dhe du të me ndodhë në gjarje shumë traumatike gjatë jetës, Uh, duhet më ndodhë ndryshimet të cilat i rezistojnë shumë kohës uh, që neve ne me mujtë me në ndryshu personaliteti. Po përposë kësoj edhe të lashet kryesore të personalitetit edhe të shregullimet të personalitetit edhe të uh, shregullimet mendore, që fara do që i mendojmë, zakonisht bazën e ka në femirin e hershme. Në më thonë se individi uh, arrin me e kalu femirin e hershme me raporte përmbushë se familjare filimesht, me kujdesje, me pranim, me aprovim uh, të prindërve. Pastaj uh, kjo më ndihmu që fëmiu më ndërtu vetë lirësim edhe vetë besim adekuat. Atëherë çfarë do që të sfidat e mavonshme në jetë, individi tenton një rezistu, edhe është ka një lloj imuniteti ndaj çfarë do të çrregullimi mendor. Në anën tjetër në sinfëmerinë hershme mungojnë ato që i falëm. Uh, sidomos afërsia fizike, afërsia emocionale, pastaj përkujdesi, pastaj uh, aprovimi, miratimi, pranueshmëria, uh, do të thonë se mungojnë familjen e hershme, atëherë shtrohet të uh, terreni që individi gjatë këtij jetës me pas të lëshë ndryshme të natyrës së shëndetit mendor ose të paktën me qenë i gatshëm me qenë shumë sensitiv ndaj ngjarjeve jetësore që pastaj me vujt prej çrregullimeve mendore sa është faktur o dënëja, do me thonë, a, a janë pusht o dënëja kësoj fe, të hershme, apo femiria hershme a, është në bizotë në formimin e personalitetit? Po, o dënëja i, i parashtron ato e, bazat filestare, do me thonë, si një loj predispozite, o dënoja pastaj kompletohet me me atë trashëgimin kulturor që marrin fëmijët, për shkak se fëmijët marrin o dënon prej prindërve, po dhe kulturën edhe vlerat e të tjera, domethënë gjithashtu i marrin prej prej prindërve. Natyrisht o dënoja duhet më kuptu sikur uh, limitet uh, për te ku nuk mund shkojt, të shkojë domethënë individi, duhet me unë në kuptu si kur predispozitat të shumë të atë cilat të me shfaqin individi mirë, për pastaj taj vorët prej përvoja vetësore se a shfaqin që ato predispozita apo jo. Ajo që mas shumë të ikon dhe ikim më është në atë temperamentin që do t'a manifestoj edhe fmi dhe individi ma vonë, Me fjallë tjera se sa so do tjetë emocional, sa so do tjetë shpërtyje, sa so do tjetë ekspresiv, sa so do tjetë ajo që që thejmin popull që nëzëjhet shpetë ose që është i relaxumi, që të tjera. E, pastaj nuk ka dyshim që në disa çrregullime, në disa smundje, e, predispozita për pre ADN-s ndikon shumë. Pastaj edhe për ato se sa fëmiu pastaj edhe si rritur individi ka afinitet me u shoqëruar me njerëz të tjerë, edhe këtu ka dhe më thonë një lojnë ndikimi të adënës, për posë kësoj pjese ma ma dhe personalitetit ja tri buhët, dhe më thonë përvojave të hershme të femiris, që që thamë edhe ma herë taj kufiri mirë të mosha 6-7 vjeqë, teoritës e ndryshëm të të psikologjisë thonë që personaliteti ju në raport me femirinë hershme më të me i marë dy drejtime, do me thonë, i parë është që ajo që ka ndodhë në fëmërinë e hershme, me të ndu me u përsërit vazhtimisht, të zojmë për shamu nëse personi në fëmërinë e hershme ka pas po prinder abuziv, ka pas po prinder neglijuset të tjera, pas taj të ndonë që gjatë gjithë jetës me përsërit që ato raporte, do me thonë me ndërtu raporte abuzive, me ndërtu raporte uh, neglijuset, një ruset të tjera, Ndërka që si, si pas një tabori të të më thonë të ideve për zhvillimin e personalitetit, femiria hershme i vendosë bazat në atë njërë që ajo që ka mungu në e hershme, pas ta individi e ka lënë krejt jetën të mundu me kompenzu që ato që ka, që ka e hershme. Ta zojmë për shamull nëse një femi moshën 06 vjeqë, Uh, i ka mungu ku ta di vëmendja sociale, pastaj kret jetën ka me kalu tu mundu me grumbullu sa so ma shumë vëmendja, ose ta zojmë për shumë nëse i ka mungu uh, aprovimi miratimi babës, pastaj vazhdimisht ka me qenë kërkim të aprovimit miratimit të njerëzve tjerë, të personave autoritarën, kërkim të famës, të pranimit socialet të tjera, ose përsa, për, për shembull nëse ka mungu dashuria e nonës në këtë në këtë mosh, pastaj vazhdimisht ka mëçi në garendje pas grave, do të thonë do i vardiset grave vazhdimisht që në farmyrë me kompenzu çat dashuri të nonës që ka mungu në në moshën e fëmerisë hershme. Për dallim prej më herët ku prindrit nuk kanë pas çosin libra, tash librat se si të rrisim një fëmijë ose libra psikologjike e, e tjerë ko shumë më shumë, edhe prindrit po lexojnë më shumë se më herët nëse i krahasojmë tu po prap kopi kpyetje se si është mënyra më e mirë me rrit një një fëmijë. Do të thonë Platoni të shteti, nëse nuk a bëjt e libri dytë, e shtërën këtë pytje që e shtërën pik pytjen që a të me i kufizu prollat, poezit e tjera, që me hek onë tragjike për në me rrit një, një fmi të shnush. Ndërsa së dhe vrejmë komplet një, një, një ekstrem tjetër, nëse e gudzojmë e qujtë, përshkak që fmija në 6 vjetë ka shambull platforma të rjetëm sociale si TikToku, ose ka të shosje, ose i dëgjën në emisionit tjera që janë për të rritur, ose që janë aktuale Big Brother e tira. So ndikon nëse fë një fëmijë rritën që të frymë edhe në që ambient, edhe a do të ishte mirë që me, me, cenzuru fëmin, që edhe prej që me të cenzuru fmin që ufta dhe prej prallave që mi i të zuvesh pralla të mirat dëbishme? Uh, unë mendoj që do të thonë sistemi që cilin po flet ti për shumë Republikën e Platonit, ë tash po bëhet pak as ë fatkeqësisht po bëhet pak e të kaluar, për shkak se ndër të tjera në atë sistem rekomandohet zhvillimi gjithëmbarshëm i fëmijëve, ty përfshi edhe shkatësit fizike dhe përgatitjen për jetë dhe ballafaqime e formave të ndryshme. Edhe tash në forma të, të ndryshme po shohim që fëmijët në parforma po janë pak më të plagshtë. Uh, shumë prej fëmijëve po vujnë më shumë prej mbi peshës, uh, prej shprehive të këqija të turshyrit e të tjera që uh, është pak a shumë e kundërta me modelin për cilin po flasim. Edhe kjo e librave mendoj që uh, sot për sot pjesa më ma e madhe e edukimit po bëhet të bazuar në platforma sociale tu bazu në programe të ndryshme që vinë për mes televizioneve të internetit të rjetëve, socialet të tjera, nërka që ato modelet e mirë të, edukimit edukimi dhe më thënë prej librave, kujtoj që janë uh, që po, po prej pak prenderve, me gjithë mund të jenë modelet e matë mirat mundshme. Uh, mendoj që në edukimin e fmi gjithmonë duhet të ikim ekstremeve, dhe më thonë duhet i kemë ati prindrimit autoritar ku e na ku fizojnë fëmion për, për te i gjdo lirije, pa na justifikim, pa na i arsuetim e që dojnë mëse bënë to se zduhet, mëse bënë to se zduhet, nëse bënë to dënohështë të tjera, të tjera. Në sistemi prindrimit të regon që Uh, fëmiu mundet me u bojt dëgjushëm, mundet me, me, me u rritë me shumë respekt për autoritetin, Uh, po që në momentin që del jashtë strofullës familjare, atër komi mungu iniciativa, uh, do më thonë nuk komi ndërmuar kërë që të rejnë jetë, pas taj komi pas të lashtë serios me vetë besimin, do më thonë kërë do që i duhet me botë diqka vetë, uh, që, që në filime të ideve të projekteve kam së mbrapë, kam komu këtu mbrapë, për shkak se s'ka vëzimin me bazë vetë, edhe pas në një mënyrës si një tjetër kam e mbeti varën prej që ati sistemi bazik familjar. Por në onën tjetër edhe, edhe prindrit që në totalisht lirues, që nuk i bojnë kur farë pufizime, që nuk i bojnë Uh, kur farë sistemi të regullave, kur, kur farë sistemi të disiplinimit për, për fëmion, uh, prodhojnë paka shumë rezultat të njëjtë. Edhe, edhe një fëmi që delë për i prinderve që ja plëcojnë gjitha dëshirat fëmion, që nuk e ndalojnë për kur gjë, të më thonë edhe e fëmi pastaj kur rritët, uh, uh, ka me u dukë si kur shumë i sigur të sa so është branda sistemi të familjar, mirë po që kur delë për i sistemi të familjar, ka me u thy shumë letë, ka me konë shumë i brisht emocionalisht, në shumisë në iniciativa që kam i mua, që farë do që tjetë ka me të shtu, qoftë në edukim, qoftë në profesion, qoftë në punet e tjera. Kështë që sistemi maj mirë, maj përshtatë shumë është taj sistemi dikun që ndodhët në mes, si që zakonisht është situata për, për shumisë në gjërave të tjera, që prindrit ushtrojnë i loj autoritetin taj pëmjotë, që për ndrit uh, që me pas një lojt disipline, fmiu, mirë po kë autoritetet dhe kjo disiplinë uh, duhet jetë për mes komunikimit. Dhe me thonë, është plëtsisht e pranushme që mi me të regu qka, qka, duhet me bo dhe qka s'duhet me bo në një farë formë, se qka është e preferushme, qka sështë e oh. preferushme, mirë për po gjithë mund të i shpjegu, se opcioni o është i mirë, opcioni bërë është i gabumë. Do të thonë se na vetë që ndalojmë opsionin B, i thonë duhesh me bë opsionin A sepse duhet çështu. Atëherë fëmiu ka me bë opsionin A aq sa jemi na aty dhe në momentin kur si jemi na, pastaj prej prej kurreshtjes, prej ndjenjes së rebelimit të të tjera ka më shku do thonë në, në opsionin B. Ço do të thotë përmes shpjegimeve, përmes komunikimit, përmes gjetjes se ne ne mirëkuptimi të duanshëm me fëmiun qysh prej kohës kur fillon me fol, fillon me kuptu. Ne kemi nevojë me prit moshën madhore fmiut, me komuniku, me të fëmijëve me komunikim, edhe me mrrimi i kuptim. Mirë po mua më, më bësh shumë herë, domethënë na fëmijët në një farë mjëri, i japim në sistem të vlerave, i japim në sistem të rregullave, po të njëjtën kohë e shpërblejmë për rezultatin në këtë sistem të vlerave, nëse për shembull na konsiderojmë që është e rëndësishme fëmiu me mësu, me lexuar të tjera, kur do të mëson lexon as në mënyra të ndryshme, kur nuk mëson, kur nuk i përmbush atë sistem të vlerave, atëherë i tërheqin çdo të shpërblim, nuk do të thotë më dënu, nuk do të thotë më ndëshku në asnjë mënyrë ndëshkim fizik, mirë po të ndëshkime të tjera, domethënë nuk janë shumë shumë të rekomandueshme. Edhe pastaj pak më vonë, domethënë nga mosha 6 deri në moshën 10-11 vjeç kombëtare, na lejoim e lejoim fëmijën pak me dal prej asaj zonës së komfortit. E Elo, lejoim nga pak me rreziku, e lejoim ka pak me marr iniciativë, edhe nëse e shohim se ashtu dashnë me boni gabim, na nuk shkojmë më ndal. Do të thonë e lejoim me, me, me bog gabimin, edhe pastaj më mësuj fëmijën prej gabimeve vetveta që diso gjona janë të mira, disa gjona janë të dëshirueshme, disa sjellje të tjera janë të të pa dëshirueshme. Kur po them me leju, do thonë kjo është në perspektivë kohëgjatëshir, do thonë nuk rekomandohet uh, fëmijët e kësaj moshe as mi ndalet dhe nëse ndo ju bëni loj pak të rrezikshëm ose pak sfore të qoftë, na rekomandohet do të thonë me leju ata me me borxhat sa që me me mësuani fa mënyrë vlerën e gabimit me mësu që kur nuk e bën gjën e duhur do të thonë do bart vet pasojat mirë po gjatë kripti procesi që që e përshkruajta në në asnjë periudhë nuk duhet me mungu afërsia Tu përfshi afërsinë fizike, tu përfshi afërsinë emocionale, kujdesi ekstreme të tjera. Ekzistojnë disa mite në taborin popullor që mos e duaj fëmin shumë se sa se e lasdron. Domethënë asnjëherë dashnia për fëmin nuk është shumë. Dashuria nuk e lasdron fëmijën. Do të thonë fëmijën e fëmiu lasrohet nëse ti a punë punte fëmijës, nëse ti bën gjithçka për të, nëse ti tenton mi tregut gjithçka çka me bua, çka mos me bua, ajo është një lloj vlastimi. Mirë po dash dashuria, vëmendja, kujdesi ekstrem gjithmonë janë investimi më i mirë i mundshëm në fëmijën, do të thonë nëse na japim dashurinë e pakursyeshme për fëmijën moshat e hershme të jetës, nëse japim kujdesin ekstrem, do të thonë kujdesin nivellet, njontave, e vilet në ulta e të tjera, atëherë ky fëmijë në një, një farë e parashtron rrugën që në moshën e rritur uh, me bëhet gjona një, më të mëdha në jetë. thonë me marrë iniciativën më të mëdha, me realizuar edukim më të mirë, me realizu, mir, realizu vetën aspektin profesional ma, ma, ma mir, më më mirë, do të thonë me mbrishur më shumë karrierë, me qenë më i përshtatshëm pastaj në raportet e veta familjare që i kemi të tjera. Do thonë, nëse ne jemi shumë shumë të dashur me fëmijën tonë, kjo është një farë sigurie që ai fëmijë kur rritet të, të bëhet vetë prind, ka më qenë shumë i dashur me fëmijën e vet dhe bashkëshortin apo bashkëshortin. Po e që po rriten sot, për shembull, që mbizotrojn kong të rap që në shumicën e rasteve e i kanë dhënë droga, si kanë dhënë vrasjeve, armëve etj. Sa so, ndikon këtë një fëmijën se e lejnë me koni pranëshëm në ambient të tillë. Ky ambient sot është shumë kontaminues, edhe rezultatet e këtij ambienti kujtoj që e pishohim edhe sot të kësaj dite, sipas statistikave të ndryshme që i kemi, domethënë sjelljet si devijante janë më të larta se kurdo herë më përpara sot për sot në mjedisin ton. Abuzimi me substanca të ndryshme është më i lartë se do herma më përpara në mjedisin ton uh, ai ngacmimi ose bulliz bullizimi, do thonë ndërmjet bash është uh, më i lartë se sa kur më përpara, pastaj edhe bullizimi online, do të thonë në rrjetet sociale të tjera është jashtë zakonisht i lartë, dhuna në familje është e lartë e të tjera, edhe mendoj që uh, në forma të ndryshme gjithë kjo po ndikon që Most të dhe me i hupë dhe vlera edukimit, me i hupë dhe vlera ledzimit, me i hupë dhe vlera raporteve të mirë sociale, dhe me thonë është tragedie lojt të vetë, nëse femejo ullet me prindrit me hunger dark në mbramje në mjedisin familjarë dhe gjithë se cilë janë telefon, edhe hupë mundësia dhe me thonë për me qeni komunikim një raport edhe pikrisht domethënë këto komunikime këto raporte të raportit mirë fillta sociale në ato që lat e, e ndërtojnë çat vetëlirësimin që e falem më herët ndërtojnë vetë besimet e të tjera. Edhe mendoj që që domethënë kjo zhytje në këtë botën e teknologjisë dhe kongve rep ose çka do që i përmendet ju ë uh, është u bë dhe më e komplikuar për shkak se në këtë botë nuk janë zhyt vetëm fëmijët, mirë po po zhytën edhe prindrit. Në na mundemi me i prediku fmiut me, me ore, me ditë të tëra, mirë për nësi japim model të keqë për mesilis, predikimi jonë në ka me qenë totalisht i pavlerë, në mundemi me i folë fmiut me, me ore të tëra, me thonë, mos rrinë telefon, për nësi na shef për veti të nejnë telefon kretë kohën, dhe me thonë, këj komunikimi jonë në ishtë totalisht i pavlerë, edhe me ndoj që këj kontaminimit digital, ë uh, jemi të vujt gjithë si shoqëri, jo vetëm si vetëm fëmijë të mirë, por sa i përket uh, edukimit të të fëmijëve, të gjeneratave të ardhshme, edhe përgatitjes së tyre të mirë të për tregun e punës, për një karrierë uh, të mirë fill, do të them mendoj që kostoja më e madhe do të jetë mbi këtë këto gjenerata. Uh, një dilema që sot është se qyshme e denu nëse gudzojna me denu fëmin dhe më thonë, ma herët janë përdur ndoshta dhe metoda primitive, e sot një nga pej metoda që po përdurin për endem është në bjullë e i vetëm në dhomë. A është metode mirë kjo me apliku të fmija nëse a i banë diçka që në konceptimin e prindit është e gabushme? Uh, metodat primitive fatkecish nuk janë vetëm primitive, të me thonë metodat pr primitive fatkecish po vazhdojnë të jenë edhe bashkohore dhe moderne, si pas studimeve të përvjetëshme që i bënunit sejfi në Kosovë, dhe me thonë bitë të dhejtë përshin e femijeve tonë, ekspozohon dhunës uh, fizike dhe rratë 30% e ty në dhe më thonë dhunës fizike, dhe të pas taj rratë 50% dhunës psikologjike, kryesisht në mjedisin familjarë, në mjedisin shkollore të tjera. Uh, kjo kret uh, e pa kuptim për shkak se uh, në mënyrë unanime të gjitha studimet për psikologji tregojnë që ndëshkimi uh, klasik ë uh, përmes ndëshkimit fizik do të thonë nuk jep kur fare rezultatin në formësimin e fëmijës. Përkundrazi uh, e gjithë rezultati është negativ, ato që maheret, dhe më thënë, e dham më herët do të thonë fëmiu kur e, modelon dhunën dhe të tjera nëse ka dhunë dhe në fizik, fillimisht bëhati pandjeshën dhe dhunës, edhe kur bëhet i pasta pastaj çat energji që e merr përmes ndëshkimit fizik të prindërve tenton me shkarku diku tjetër, që do të thot vetëm uh, vazhdohet cikli i dhunës. Kështu që ndëshkimi fizik me theksua edhe një herë uh, është totalisht uh, jo jo adekuat është totalisht jo produktiv. Do të thonë nuk, nuk nuk ndikon në asnjë mënyrë në formësimin e mirë fillt të, të fëmijës. Ëh uh, ajo që rekomandohet më shumë ti janë uh, tërheqja gjërave të dëshirueshme për fëmijën në në edukimin e mirëfillt të fëmijëve, në do të thonë se na dëshirojmë që fëmiu jonë me bodë të hyrat të shtëpisë rregullisht, mirë po fëmiu e ka një dëshirë që çdo ditë në mbrëmje me dal me lut, do të thonë në orë ose dy ku ta diun me bashmoshatorët para banesës ose para shtëpisë, edhe nëse javën e fundit nuk e nuk i ka bë detyrat të shtëpisë, edhe na e kemi treguar çështën e thonën, që nëse nuk i bën detyrat të shtëpisë gjatë javës, atëherë nuk i më dal me lut në fund javë na duhet me bë pa ka shumë gjë të tillë. Ose nëse e keni program të preferuar në televizion që e shet çdo ditë edhe na kemi kërkuar prej fëmijëve që me mbajë higjienën orale të zojmë me pastru dhënë çdo mëngjes, edhe na i tregojmë që në fillim që nëse i pastron dhënë çdo mëngjes, ta blejmë në brushtrej, nëse nuk i plot, nëse nuk i pastron dhënë çdo mëngjes, atëherë nuk i kim, nuk i më shikuam misionin specifik në mbrëmje ose në vizitë që do më thonë ajo që, që ndihmonë mas shumë të është pikresht kjo tërheqja a gjërave të, të dëshirushme. Ajo për cilën e përmende ti thonë mbyllja në, në dhom, nuk njihë të shkakton pasojat më dhoja negative dhe nëse nuk funksionon asë tjetër, atëher mund të përdoret edhe, edhe një metode tjilë. Një në pejkërkimi më të më dhoja në rjetët në Google është që si të mësojmë me ful në publik, domethënë, pa emocione, pa se ka njerëz që fulin shumë lëshëm, ka njerëz që me gjithë se kanë dije edhe lexojnë shumë e kanë mangësi oratorin. A është edhe kjo mungesa oratoris në pasojë e feministë hershme, pasi që sidomos në Kosovë dihet se kanë jetu familje të bashkallak, që është një jetë ajo, 30 të nëtorë, 40 të nëtorë, dhe në momentin që fëmis ju ka dhonë mundësia me full, prapë kanë dërhyjë dikush edhe e, e kanë dërprej. Po, do më thonë mungesa e, e oratoris vjenë si pasoj e, e një loj e, frike sociale, e, një loj frike prej gjykimit prej njerëzve të jashtëm, dhe kjo është drejt për drejt, do më thonë bazën e ka në, në e hershëm, më specifikisht bazën e ka kur prindrit janë shumë të ftohtë emocionalisht me fëmijën e tyre, nuk i shprehin dashuri, nuk i shprehin aprovem, domethënë nuk nuk japin përshtypjen fëmijës që është i mjaftueshëm për prindrit e vet. Ë pastaj fëmiu pak a shumë ndërtohet me atë logjikën që nëse prindi jam sundon, nëse prindi jam sëm vlerëson, së atë nuk kam dash, nuk kam më vlerësuar kërkush tjetër. Pastaj kur prindrit janë shumë të vëmendshëm në gjetjen e gabimeve tek fëmia, Bon, e bonë këto gabim s'po me apo këto me apo e të tjera kjo ndikon shumë në në formësimin e vetvlerësimit do të thon tek tek fëmiu që më pasaj manifestohet me, me frikë për me fol në mjedisin social gjithashtu në në ndikim jashtëzakonisht më dhe kohë kur prindrit e krahasojnë fëmiun me fëmijët e tjerë do të thon kur thotë apo shë djali i koqishis i më pimer në të të pas të spimer, a i podin me bojë të të spodin, do me thonë krasim është fatal për ndërtimin e vetë të, të fëmiut. Në përgjësi do me thonë kjo fëtësia emocionali, kjo përdorimi turpit, përdorimi fojt e të tjera në formësimin e, e fëmive, ndikon që me pas qatë frikën sociale që mas ne ka për, për manifestim të lashët me fol jo vetëm në mjedisin publik, por të lashët me fol me njerëz të panjohtën, të lashët edhe me çndru afër njerëzve të panjohtën që manifestohet pastaj në në shumë formë. Sot në but ka luftra të shumta, edhe un personalisht im kon të fozën e ndjeshmën ku në luftës në Kosovë. So kam diku lufta të gjeneratat sikuron. Për shembull, ne kam pas 2 vjet të gjys ofertë të ri, në përfundim të luftës. Përjetime traumatike, sa so ma herët që ndodhën jetë, pasojat i kanë matë më dhoja, dhe me thonë për arsyet në ndryshme, për shkak që dhe me thonë të so sa ma të vogël që t'jemi në mosh, ka pat stetë unë me i kuptu situatat është ma i vogël, për me racionalizu, për me ditë që ka pëndodhë, për me dhonë një, një qëllim, një kuptim, një drejtim, dhe me thonë është ma i vogël, dhe pas taj është problematike me me e normalizu në aspektin emocional në situatë traumatike. Studime në Kosovë kalzojnë që prej, prej luftës, të më thonë të pak të 25% deri në 30% e populatës kanë kan, kan vujtë prej stresit post-traumatik, që vjenë prej, prej përjetimit drejt për drejt të, të traumave. 30-35% dhe më thonë është rritja nivellit të depresionit, që i bje ku do që i kemi tre persona njoni prej tyre është depresiv për shkak të përjetimeve të situatave të luftës. Uh, Fatkeqësisht një pjesë të tyre uh, edhe stresi posttraumatik po depresioni ka marrë një vlerë të lartë asoj që me ë uh, domethën me iniciuj ide vetvrasë dhe me provu domethën ide vetvrasëse. Uh, uh, edhe personaliteti i individit del me u ndiku nëse personi ka përjetuar uh, situata traumatike të luftës në familjen e hershme. Kjo uh, mungesa perspektivës që e, e projektojnë edhe fëmijët tash do me thonë që në mëskry fakultetë se në kokur gjose, mungesa punës që e, e projektuin për tardhmen. So, mund me ndiku kjo në pasivitetin e, e fmis kura i veç formësot e rritit. Më mendoj që, që do me thonë, uh, fakti pëse sot një pjesë e mua dhe dhe të rinjeve kanë munges të shprejhisë së punës, kanë munges të gadishmëris për me uh, u dediku me u përkushtu në diqka qoft në shkollim qoftë në qka do qoft edhe përshkak që pjes, një pjesë e modhe tyre vazhdimisht të ndrojnë për me dalë në vendet të jashtë të botës të shpresu që atje uh, ka me qinë do me thonë let ose uh, shumë më lehtë do të thonë me mbrit qëllimet e tyre financiare të tjera mendoj që kjo po ndikon që do thon, të thonë të rinjet ton me pas një lloj të, të ardhmë të cunguar në forma të ndryshme me pas një të ardhmë mungesë të madhe të vlerave adekuate, mos me kuptu mirë fili edhe përgjëtsin e tyre njëtë, mos me kuptu mirë fili edhe mënyra që shë funksionon rruga e suksesit, karriera e suksesshme e të tjera dhe vazhdimisht domethënë me kërku zgjidhje të shpejta, të cilat i shohin diku në rrjetet sociale të kyjet sociale, të cilat në 99% të rasteve nuk janë aplikative për pjesën tjetër të popullsisë, edhe pastaj pikërisht këto janë rastet kur ta persona mund përfundojnë, thon, të përfundojnë, do më thonë, të zhgënjyre në aspektin profesional, të zhgënjyre në aspektin e karierës, edhe në disa raset e tjera dhe në sile devionte për menajimin e situatës për akandëshmën që lëndihin. So preferohet, së so për këthejnë edhe për eto, soj, uh, në e fundit, so preferohet që me i dergu në qirë dhe fmi që më ushtë trej, një vjetës edhe ma heretë? nuk preferohat shumë. Do me thonë, këto vitet e para të jetës, mungesa e kontaktit dhe afërsis prindrore, indrore, pasoja gjatë gjithë jetës, pasoja pasojat cilat është pëthuaj se pa mund shumë me i kompenzu, në është ta për periudat shkurta kohore, një orë dy në ditë, do me thonë, mund tjetë realizush me prej moshës 3-4 veqare, mirë për prej moshave shumë tullëta, do me thonë, mund të lojnë pasojat të formave të ndryshme të ekpërmijet, të cilat pastaj ndikojnë drejt për drejt në ndërtimin e vëldersimit të tyre, të vëdpesimit të tyre, të apsisë të tyre për lidhje, për raportit mirë filta sociale dhe për shka do tjetër njëtë. Falenderit në nëmë që ishe i praneshëm. Falenderit të juve. Dëzët mirë, ka lufshë mirë.